Presidenti e Fondacionit Fëmijët Shqiptar, Zonja Liri Berisha, ka shpërndar dhurata dhe është takuar me fëmijë të 15 shkollave në rrethin e Kurbinit. Bashkëshortja e Kryeministrit është shprehur se mbështetja për fëmijët në nevojë është një kontribut që arrihet me ndihmën e të gjithëve. Më vjen mirë që edhe rrethi juaj bashkohet, ose ne po bashkohemi me rrethin tuaj si fondacion, në rast të parë të rrisim një brez, jo vetëm të shëndetshëm, po një brez që t'i shërbej vetvetes, t'i shërbej vendit, t'i shërbej komunitetit. Më pas, Zonja Berisha ka parë vizatimet të nxënësve të shkollës të ekspozuar enkas, duke premtuar mbështetje të vazhdueshme edhe në të ardhmen. Fondacioni Vodafone Albania ka nisur projektin për aftësimin e 100 të verbërve në përdorimin e kompjuterit dhe të tjera pajisjeve që do t'i ndihmojnë ata të punësohen në administratën publike ose kompani private. Të përdorësh kompjuterin, të navigosh në internet, të përdorësh pajisjet të tjera të posaçme të zyrës që janë për të verbërit, bën të aftë për të konkuruar në tregun e punës si çdo punonjës, si çdo zyrtar tjetër. Ky projekt do të shtrihet në 5 rrethe të vendit, si Tiranë, Shkodër, Durrës, Elbasan dhe Vlorë.